Mirë mbrëma të gjithëve. Vdekja, a ekziston? Ju, çfarë mendimi keni? Jam i bindur që nuk do ta zgjidhim ne sonte, por do t'ju tregoj disa fakte të pakundërshtueshme që për mendimin tim vdekja nuk ekziston. Sot po bisedoja me profesor Malangën, Corrado Malanga, që shumë prej jush e njohin, dhe po flisim për argumente të tjera, herëherë dëgjohemi dhe më erdhi në mendje që ta diskutoja me ju pikërisht këta argumente dhe do t'ju them se përse. Pikë së pari, sepse shkenca e di shumë mirë që vdekja nuk ekziston, e megjithatë qëndron larg, hesht ose më mirë e anashkalon. Madje do të shtoja që shkenca mundohet që ti mos të shkosh më tej këtij argumenti dhe do t'ju them se përse. Në vitin 2011 kur bëra emisionin, kur fillova me emisionin Enigma dhe po bëja një xhirim me një profesor, një mikun ton që është mik, por sidoqoftë më bëri përshtypje përgjigja e tij. E kam thënë disa herë, por dua që ta përsëris edhe një herë. Profesor Matteo Martini. Dhe teksa e pyeta, profesor, ju çfarë mendimi keni? A ekziston jeta jashtëtoksore? Pra, jo vetëm në këtë botë këtu ku jetojmë ne, por edhe në univers. Mund të jetoj jetë jashtëtoksore? Dhe ai tha, fike telekamerën. Dhe më bëri përshtypje, sepse pse duhet ta fikja telekamerën? Pas telekamerave, tha, ne nuk mund të themi që ekzistojnë ose ekziston jetë jashtëtoksore. Pse, i thash? Sepse nuk e dim. Shkëlqyshëm. Pse nuk e thoni, thash, që nuk dim, nuk e njohim? Sepse profesor Matteo Martini, për ju që nuk jeni të informuar, është një nga shkencëtarët e laboratorit shtetëror këtu në Itali të fizikës kuantike. Dhe unë mendoj që një zë si ai do t'ishte ndryshe nëse do ta servirte ndryshe një argument të tillë. Dhe ky ka qenë momenti kur më ndryshoi mendimin që shkenca mban një pozicion jo të rregullt. Pse po e them këtë? Sepse ne fal shkencës kemi ardhur këtu, por jo krejtësisht fal shkencës, sepse kanë qenë disa hibrid, pra disa njerëz shumë të thjeshtë që kanë bërë zhvillimin e njerëzimit dhe shkenca i mori, pra nga këta që ja serviri popullit, pra njerëzve. Por po ta shikoni në brendësi se cili nga këta që ka bërë shpikje, ka bërë shpikje duke marrë një ide nga diçka e mbinatyrshme, që të gjithë. Nuk dua të futem në detaj këtu, por duke filluar që nga Nikola Tesla, nga telefoni, etj, por nuk dua të futem në detaj, por vetëm thjesht dua të nënvizoj që edhe vetë shkenca është bazuar pikërisht në këtë dhe pyetja ime është, pse duhet ta anashkaloj një gjë të tillë? Sepse unë do t'ju tregoj diçka, do të them që pastaj do futemi në detaj. Shiko, zhvillimi i njerëzimit është bërë në 3 faza. Imagjinat, projekt, zbatim. Nëse ti më pengon ose më fshin imagjinatën, unë nuk mund të krijoj dot. Pra ti më ke bllokuar imagjinatën dhe unë nuk mund të bëj dot një projekt. Kështu që çfarë do zbatoj? Pra, nëse ti më thua, si për shembull ajo e profesorit, që nuk ekziston dhe ne preferojmë të themi nuk ekziston, ti ma ke bllokuar. Është diçka shumë e vogël, por te jetë e madhe. Si mund të thuash ti që nuk ekziston? Më thuaj, nuk e dim. Është gjëja më e bukur, sepse kur thua nuk e dim, ti ke bërë një pikpyetje të madhe dhe ke lënë që të lindin fidan të rinj, pra mendime të reja, pra shkencëtar të rinj, po ti nuk i le. Pra ky është mendimi im dhe do të dëshiroj një përgjigjen tuaj. Dhe tjetra, nëse ne, siç u thash, prova të pakundërshtueshme, nëse ne do përqendrohemi. Pika 1. Çdo gjë që na rrethon, çdo gjë, çdo objekt, çdo gjë, mendimi ynë, trupi ynë, ajo çdo gjë që ham apo mbjellim apo ku ta di unë, çdo gjë është pjesë e këtij universi. Pra ne kemi një copëz që është kjo tokë e universit të pafund. Edhe sikur të jetë ky një burg, pak rëndësi ka. Edhe sikur atje jashtë të ketë jetë jashtëtoksore, pak rëndësi ka. Edhe sikur të kontrollojë njerëzimin, pak rëndësi ka. Por e rëndësishme është që ne jemi pjesë e universit dhe ky është fakti pakundërshtueshëm. Tjetra, mendimi ynë, çdo gjë që kemi marrë, çdo gjë, kompjuterat, matematika, fizika, shkencat eksakte, çdo gjë e kemi marrë pikërisht nga ky univers. Dhe ky është fakti 2 i pakundërshtueshëm. Fakti 3. Nëse dini, për shembull, ka 1 milion fakte të disa njerëzve që kanë vdekur, sepse në momentin që njeriu vdes, ne themi që nuk ekziston gjë.
Por në vitin 2011 deri në vitin 2013, Lanza, një profesor amerikan, ka fotografuar pra diçka që del nga trupi i njeriut, që sipas gjasave është shpirti i njeriut. Pra një gjarpër që del nga trupi dhe u bë buje madhe, por e varrosën aty. Dhe tjetra është, në qoftë se që nga kohrat antike thonë që pikërisht pra i doli shpirti, atëre do të thotë që njeriu është bërë në 3 pjesë. Pra mendje, trup dhe shpirt. Dhe në qoftë se ky shpirti, ne do përqendrohemi tek shpirti, shpirti është ajo pjesë e përgjithmonshme, sepse ka ekzistuar, ekziston dhe do ekzistoj, sepse nëse shkëputet nga trupi, pra shkon dhe në eter, pra në univers, ose bashkohet me gjithësinë dhe do rikthehet edhe një herë në formë tjetër apo. Ndërsa mendja është racionale, mundohet që të mbijetoj, të shikoj jetën këtu si është, të jetë në kontakt me njerëz të tjerë, me forma të tjera jete, etj. Por është shumë herë më e brisht për të ndryshuar. Pra, për të ndryshuar mendim, për të qenë më shumë ose më pranë besimeve fetare, ku ta di unë. Kurse shpirti jo. Shpirti ka qenë, është dhe do të mbetet dhe nuk i intereson fare kjo. Dhe tjetra, gjatë momenteve së vdekjes, dhe ky është fakti pakundërshtueshëm, dhe tjetra, që është akoma më shumë kjo, ka me qindra njerëz ku në momentin që janë shkëputur, pra kanë bërë një dead experience, near dead experience, ata kur janë kthyer kanë folur gjuhë të tjera, ose në disa raste kanë folur dhe sikur të ishin dikush tjetër. Bile në disa raste të tjera kanë njohur gjëra, vende që nuk kishin qenë kurrë dhe të detajuara në mënyrë perfekte, kur ata nuk kishin qenë atje. Dhe sipas tyre ata kanë qenë në momentin kur ishin të vdekur. Atëherë pyetja është, si mund të kenë qenë ata në një vend ku gjatë momentit që ishin të vdekur dhe i njohin në mënyrë kaq perfekte, dhe pastaj kur kthehen në jetë e tregojnë dhe ne të mos besojmë pastaj që nuk ka një koshencë ose një ndërgjegje të madhe që quhet në univers, dhe që ne jemi pjesës e atij universi. Pra edhe ky është një fakt i pakundërshtueshëm. Dhe tjetra, është një fakt i pakundërshtueshëm që vdekja nuk ekziston, sepse ajo shpirti i njeriu ka qenë, është dhe do të mbetet. Pra këto janë fakte të pakundërshtueshme, e megjithatë shkenca hesht dhe mundohet që të rri gjithmonë asnjëse ose ta anashkaloj, ose të mos të lë mendimin kolektiv që të mendoj pikërisht për këtë. Dhe pyetja ime është pse? Do të dëshiroj një komentin tuaj. Ju, si mendoni? Vdekja ekziston? Pres. Kalofshi bukur.